Përshëndetje të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Aleanca për mbrojtjen e teatrit po mban protestën e dytë pas shëmbjes së godinës së teatrit kombëtar mëngjesin e së dielës. Artistëve dhe aktivistëve u është bashkuar sërish opozita, ndërsa ka nisur firmosa e peticionit për rindërtimin e teatrit kombëtar siç ishte. Bie gjyqtari i parë i institucioneve të reja të drejtësisë. SPAK ka regjistruar procedim penal për Luan Daçin, gjyqtarin e kolegjit të posaçëm të apelit për falsifikim të dokumentave. Ai ishte shkarkuar në vitin 1997 nga sistemi i drejtësisë, por këtë fakt e ka fshehur kur aplikoi për institucionet e reja pas reformës. Pas 2 ditëve të qeta me shumë pak raste të infektuarish, sot është reaktivizuar një nga vatrat e krijuara në qytetin e Durrësit. 13 raste të reja janë zbuluar mes familjarëve të punonjësve të një fasonerie. 2 raste të tjera janë në Tiranë dhe Shkodër. Zonat të tëra në të gjithë vendin dhe veçanërisht në ato të rrugëve nacionale gjen me shumicë inerte të hedhur aty nga kompanitë e ndërtimit. Një nga rrugët e reja që është shëmtuar dhe ndotur nga ky fenomen është aksi Shkodër-Malësi e Madhe. Aleanca për mbrojtjen e teatrit po mban protestën e dytë pas shëmbjes së godinës së teatrit kombëtar mëngjesin e së dielës. Ndërkohë ne do të lidhemi me Sidorela Gjonin në një tjetër pikë të protestës. Sidorela, përshëndetje. Sot ka nisur dhe nënshkrim një peticioni për të ringritur teatrin kombëtar siç ka qenë. Përshëndetje Sidorela. Përshëndetje Monika, është vërtet ashtu siç ju përmendët, ka nisur një peticion ndryshe nga 2 ditët më parë ku është zhvilluar protesta të dielën dhe të hënën, duke qenë se të martën ishte pushim për natën e kadrit. Këtë herë ka të reja. Ka një peticion që është vendosur në 2 tavolina të ndryshme pranë podiumit ku flasin artistët. Tavolina në të cilën gjenden fletët dhe peticioni që duhet firmosur, me qëllimin që të gjithë ata të cilët janë dakord që projekti i teatrit të ri të jetë ndryshe, jo ashtu siç është parashikuar nga autoritetet, por të jetë aty ku ishte ashtu siç ishte më parë, përpara se të shembej. Dhe të gjithë aktorët dhe aktivistët kanë ftuar të gjithë qytetarët të cilët gjenden në këtë protestë të firmosin peticionin ku duhet shkruar emri, mbiemri, numri i telefonit dhe firma e tyre. Diçka që ka nisur që në orën 16, një orë e gjys përpara se të niste edhe pikërisht kjo protestë. Edhe vetë aktorët i kanë firmosur këto peticione, madje u kanë bërë thirrje të vazhdueshme edhe në mikrofonet në momentet që ata kanë folur dhe kanë mbajtur fjalën e tyre që të firmosin peticionin, jo vetëm ata, por të gjithë personat të cilët dëshirojnë. Madje kanë bërë edhe një komunikim që do të shpërndajnë këtë peticion në të gjithë qytetet e Shqipërisë. Në fjalët e tyre nuk kanë nguruar edhe të falenderojnë të gjithë mbështetjen e madhe që kanë marrë gjatë këtyre ditëve. Do të përmendja zotin aktorin e mirënjohur Medhi Malga, i cili nuk nguroi të falenderonte kolegët nga Kosova që kanë mbështetur aktivistët dhe aktorët të cilët dolën kundër shembjes së teatrit dhe i mbështesin edhe në këto protesta në këto ditë. Ndërsa gjithashtu edhe Neritan Liçaj në fjalën e tij bëri thirrje çdo shqiptari të mos shohë deri në pragun e shtëpisë së tij, por të shohë edhe më tej, sepse Shqipëria e vërtetë është pikërisht jashtë shtëpisë son, teksa edhe Robert Budina në fjalën e tij mbajti të njëjtën linjë, teksa mund të shtojë edhe fjalën e shpesht që ka thënë edhe në 2 protestat më herët, ku kërkon drejtësi, duke qenë se jo vetëm ai, por të gjithë aktorët pretendojnë se në momentin që është zhvilluar ndërhyrja në teatrin kombëtar, ka pasur persona brenda dhe kërkojnë që policia dhe personat të cilët kanë ndërhyrë në teatr të hetohen, pasi sipas tyre mund të vriteshin duke qenë se gjendeshin brenda. Një nga personat i cili në fakt ka qenë brenda teatrit kombëtar në momentin që është kryer edhe shëmbja ka qenë aktori Neritan Liçaj, i cili siç ka treguar ka dalë pasi është shembur pjesa ballore e teatrit kombëtar. Sidorela, sigurisht që ti kem intervistuar aktorët dhe ne do t'i ndjekim pak më vonë në një kronik, le themi, të plot mbi atë çfarë kanë deklaruar në këtë protestë. Ne do të kemi të tjera informacione më vonë. Por do të shkojmë tani, unë falenderoj për informacionet. Do të shkojmë tani në lidhje me Elda Mengën. Elda, të përshëndes. Ndodhesh në një tjetër pikë të protestës. Kush nga përfaqësuesit e opozitës ishte sot pjesëmarrës përveç zotit Basha, të cilin ti e shoqërove nga selia e Partisë Demokratike në sheshin e protestës?
Në përgjithësi nuk ka mungesa të mëdha nga ana jo vetëm e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, po ashtu edhe aleatëve të Partisë Demokratike, të cilët kanë bërritur në sheshin e protestës në përpikmëri, ndërkohë e vetmja mungesë që është shënuar nga ana Partisë Demokratike është ish kryeministri Sali Berisha, i cili ndryshe nga protesta e së hënës sot ka munguar dhe nuk ka bërritur në shesh. Zoti Basha ka zgjedhur të bëjë daljen e tij nga ana e selisë së Partisë Demokratike bashkë me simpatizantë të shumë dhe sekretarin e përgjithshëm Gazmen Bardhi dhe po ashtu edhe me të rinj të Forumit Rinor Demokrat, ndërkohë zonja Kryemadhi ka zgjedhur selin e saj për të dalë prej aty me zyrtar të lartë të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Edhe në këtë protestë, Monika, mund të them që zonjës Kryemadhi nuk i kanë munguar mesazhet simbolike në veshjen e saj. Ajo ka pasur një bluzë të veshur të stampuar me teatrin kombëtar, i cili tashmë është shëmbur, dhe dy sy, një sy me lot që sipas Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila ka përkthyer dhe mesazhet e kryetares së saj, nuk kupton që është lot dhimbje për shëmbjen e teatrit kombëtar, dhe një sy buzëqeshur që në kuptimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim do të thotë që ka shpresë për rindërtimin e teatrit të ri kombëtar. Ndryshe nga sa ka bërë zoti Lulzim Basha, zonja Kryemadhi i është bashkuar peticionit të artistëve të cilët zotohen për rindërtimin e teatrit kombëtar, ndërsa deri në këto momente zoti Basha ka preferuar të mbajë distancë nga aleatja e saj, të qëndrojë në një cep të caktuar të sheshit për të ndjekur protestën e artistëve, dhe ende nuk kemi një konfirmim nga ana e tij nëse do të plotësojë edhe ai peticionin e artistëve për rindërtimin e teatrit kombëtar, edhe pse kujtojmë këtu që zoti Basha ka dhënë një zotim, pak një zotim publik dhe jo të shkruar se ai dhe Partia Demokratike nëse vinë në pushtet do e rindërtojnë teatrin ashtu sikurse ishte, ndërkohë kujtojmë këtu edhe një marrëveshje të nënshkruar një vit më parë me artistët në mbrojtje të teatrit, ku Partia Demokratike është zotuar atëherë jo vetëm në mbrojtjen të teatrit kombëtar, por edhe restaurimin. Tashmë gjërat kanë ndryshuar, Monika, kemi komplet një histori tjetër pas shëmbjes së teatrit kombëtar të ditës së diel, por zoti Basha ka njoftuar të paktën përmes selis blu që do të japë qëndrimin e tij pas protestës artistëve, pasi kujtojmë që kjo protestë është e artistëve dhe nuk ka lejuar që të mbajnë fjalë në podium të paktën politikanët. Mirë, Elda, shkëputemi vetëm pak çaste së bashku sapo të ndjekim deklaratat e artistëve sot gjatë protestës dhe rilidhemi sërish. I ndjekim tani. Do ta filloj me shprehjen e një prej njerëzve më të mëdhenj që kanë nxjerrë kë komb, atë të madhes, të shenjtës Nën Terezë, që thotë: kemi harruar që i përkasim njëri tjetrit, prandaj nuk gjejmë paqe. Dhe këtë ja u thot ai njeri i madh, ja ka thënë gjithë botës, po sidomos jam i bindur që ja ka thënë popullit vet, prej cilëve ajo kishte rrënjët, prej cilëve ajo vinte. Një njeri i vogël me trup, po me një zemër sa gjithësia. Jemi këtu, Aleanca për mbrojtjen e teatrit, një frymë, një grup njerëzish që besuan te zemra e tyre, që besuan te kauza e tyre. Dhe kauzë e shikojmë të gjithë që ishte e drejtë. Që qëllimi pas ka qenë thjesht ta merrin ato dy nëna të bukura, ato dy krena të shqiponjë, si kemi flamur dy teatrot, të vinin dhe të pushkatonin. Edhe i pushkatuan, për fat keq. Turp të madh i vun vetes, edhe njoll të madhe i vun vetes. Dua të përshëndes të gjithë kolegët tanë në Kosovë, që ata na mbështetën. Mos u apaqim kur këtë borxh. Dua të përshëndes teatrin Migjeni në Shkodër, i vetmi në Shqipëri. Kemi dhe teatrat e tjerë, po sepse janë të urë të heshtur. Edhe Durrësin më thonë, edhe Durrësin. Të tjerët nuk e di. Atëre miqë të dashur, në qoftë se neve kjo që quhet demokraci, jemi në demokraci, atëre që mund të themi për diktaturën? Shqipëri me të nderë, zemrën ti më gatove. Kemi hapur një peticion që mund të firmosni këtu, që të shpërndahet në gjithë Shqipërinë,
e dua teatrin aty ku ishte siç ishte. Dhe pse do thoni ju? Sepse nëse e dëgjuat, kryeministri tha, unë kam votat dhe bëj çfarë të dua. Ai ka votat. Ai ka votat. 2. Kërkojmë nga drejtësia të zbardh sulmin terrorist që u krye mbi artistët, mbi aktivistët dhe mbi qytetarët dhe mbi intelektualët. Mirë, kanë qenë disa nga deklaratat e artistëve sot në ditën e dytë të protestës për teatrin. Do të shkojmë në një pikë tjetër të protestës. Atje na pret gazetare jon Anila Hoxha. Anila, përshëndetje, si ka shkuar protesta deri tani krahasuar me atë të 2 ditëve më parë dhe si ka qenë sjellja e policisë? Monika, protesta në ditën e dytë mbas shëmbjes së teatrit po zhvillohet sërish në hyrje të pedonales, të kthyer në një vatër të reagimit qytetar të aleancës për mbrojtjen e teatrit, gjithashtu si në një vatër ku shumë qytetar po firmosin peticionin përmes të cilit kërkohet dhe këmbgulet rindërtimi i teatrit aty ku ka qenë dhe ashtu siç ka qenë. Sipas një agjende në fakt edhe në protestën e parë, fjala ka qenë vetëm e artistëve deri më tani, të cilët kanë dhënë mesazhe të forta jo vetëm për teatrin, për mbrojtjen e kulturës, por dhe mjaft mesazhe të tjera sa i takon mënyrës se si ky teatr u shkatrua të dielën herët në mëngjes. Ndërkohë nuk ka patur asnjë incident, qoftë mes protestuesve apo edhe mes protestuesve dhe policisë apo anasjelltas. Policia ndërkohë ka vendosur kordonet e saj, fillimisht janë vendosur efektive të policisë sipas kërkesës së protestuesve, të cilët kanë kërkuar që në frontin e parë të jenë efektive të policisë në mënyrë që të tregojnë se kjo protestë do të jetë paqësore dhe pa asnjë incident. Sidoqoftë, pavarësisht këtij kordoni me forca policore femra kryesisht në brendësi të Ministrisë së Brendshme dhe përballë tashmë gërmadeve të teatrit kombëtar të mbetura aty janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë veshura me veshjet e tyre speciale në rast të protestash e gjithashtu nuk është evituar as prezenca e forcave të tjera të cilat ndërkohë vazhdojnë filmimin edhe vëzhgimin e protestuesve për të parandaluar persona me probleme apo me reagime të ndryshme, sikurse patin protestën e mëparshme. Deri më tani nuk ka patur asnjë incident, ndërsa policia ka kaluar në shërbim të përforcuar deri në përfundim të kësaj proteste, e cila është paqësore dhe vetëm me mesazhe të artistëve. Ndërkohë, të vetmit që janë gjithashtu edhe si qytetarë tashmë, sikurse dhe herën e parë janë edhe politikanët, të cilët vazhdojnë të qëndrojnë të heshtur dhe të dëgjojnë mesazhet e artistëve të shumë, të cilët po flasin që prej orës 17:30 minuta të ditës së sotme. Po, Monika. Anila, a ke mundur të mësosh sa do të zgjas protesta? Nuk ka ende një version të saktë se sa do të zgjas protesta, po ajo që kuptohet është se do të flasin të gjithë artistët të cilët po japin mesazhe të forta, jo vetëm sa i takon artit, po edhe politikës. Ka patur shumë artistë të cilët kanë folur, ndërsa shumë qytetarë të tjerë përmes kartave të identitetit të cilat i mbajnë në duar, po firmosin peticionin në një dokument të vendosur përballë podiumit, ndërsa ka patur edhe një vetëm fjalim në fakt që ishte jashtë skenarit dhe jashtë agjendës ishte reagimi një qytetari i cili gjithashtu minjëherë sa po foli gazetari Alfred Lela, ai u ngjit në podium dhe dha gjithashtu mesazhin e vet. Ai nuk ishte një artist, po ishte një qytetar i revoltuar që foli jo vetëm për politikën, por shprehu gjithashtu edhe keqardhjen për shkatrimin e teatrit kombëtar. Anila Hoxha, falenderoj për këtë raport që përsollet drejt për drejt nga protesta e qytetarëve të Tiranës dhe artistëve në ditën e dytë për teatrin, për shëmbjen e teatrit. Do të shkojmë tani të rilidhemi me Elda Mengën për disa zhvillime paralele që janë zhvilluar në të njëjtën kohë. Elda, të përshëndes edhe një herë. Pak para protestës, ambasadori amerikane, ai bëhes dhe ambasadori gjerman, kanë shkuar në zyrën e kryeministrit Rama. Çfarë ke mundur të mësosh për këtë takim? Për të tretën ditë radhësi, Monika, ambasadorja amerikane Yuri Kim është rikthyer në zyrën e kryeministrit Edi Rama, por këtë herë, ashtu sikurse dhe ju e lajmëruat, ka qenë i shoqëruar edhe me ambasadorin e Bashkimit Evropian dhe po ashtu ambasadorin gjerman.
Zhvillimet politike më të fundit, reforma zgjedhore, çuria e SPAK dhe BKH-se dhe po ashtu edhe situata e krijuar politike pas shëmbjes së teatrit mendohet të kenë qenë në fokus të takimit. Kujtojmë këtu që ambasadorët në fakt janë vënë në lëvizje Monika ditët e fundit pas acarimit të situatës politike në vend si pasojë e shëmbjes së teatrit. Kujtojmë këtu që Partia Demokratike dhe aleatët e saj bojkotuan tryezën e ditës së hënë të Këshillit Politik për reformën zgjedhore, ndërkohë nga ana e mazhorancës ka pasur ftesa në drejtim të opozitës jashtëparlamentare për të rikthyer në tryezën e dialogut. Po ashtu edhe ambasadorë të tjerë të vendeve të Bashkimit Evropian kanë trokitur jo vetëm në zyrën e opozitës jashtëparlamentare, por edhe në zyrën e presidentit të Republikës. Me sa duket, edhe ndërkombëtarët janë vënë në lëvizje për të rivendosur ekuilibrat politik në vend, Monika. Ndërkohë, Elda, nesër presidenti Ilir Meta ka thirrur opozitën e bashkuar në një takim në Pallatin e Kongreseve për të diskutuar situatën politike pas prishjes së teatrit kombëtar. Cilat janë pritshmëritë e opozitës nga ky takim? Pritshmëritë e opozitës tashmë ndaj presidentit të Republikës, Monika, janë të ditura prej ditës së parë të paktën që ka nisur edhe përplasja e mazhorancës, jo vetëm me Partinë Demokratike, por edhe fërkimet që shpeshherë mazhoranca ka pasur me presidentin e Republikës. Thirrja kryesore e opozitës jashtëparlamentare ka qenë që presidenti i Republikës të shpërndajë parlamentin. Një thirrje e cila sot është dëgjuar më shumë se kur edhe në protestën e përfaqësuesve të aleancës për mbrojtjen e teatrit. Këto mendohet të jenë në fokus të këtij takimit, pra kjo thirrje, po ashtu edhe situata politike e krijuar pas shëmbjes së teatrit. Pasi kemi pasur vetëm qëndrime përmes rrjeteve sociale, ndërsa të dalit kanë qenë të pakta të kryetarit të shtetit. Me sa duket, kryetari i shtetit para se të dalë edhe në një konferencë për mediat për të dhënë qëndrimin e tij zyrtar sa i takon kësaj përplasjeje të re mes opozitës jashtëparlamentare, por edhe mazhorancës, por edhe me artistët, do të dëgjojë edhe pretendimet e opozitës jashtëparlamentarëve, drejtuesve të opozitës, të cilët do i takojnë në një takim të mbyllur ditën e nesërme. Pra këto ishin zhvillimet paralele që po zhvillohen, po ndodhin me protestën e artistëve për shëmbjen e teatrit. Unë falenderoj Elda Menga për këto informacione e raportin që përcolle drejt për drejt nga kjo protest. Ndërkohë janë liruar sot 8 arrestuarit për protestën tek teatri kombëtar ditën e diel. Ndjekim Manila Hoxhën, e cila ka intervistuar dhe drejtuesin e vetëvendosjes pas lirimit. Mes protestuesve që u arrestuam për protestën e datës 17 maj që kundërshtoi shembjen e teatrit, gjendet edhe kreu ekzekutivi i vetëvendosjes në Shqipëri, Bojken Abazi. Gjyqtari i masave të sigurisë shpalli dhe dha vendimin ku i lehtësoi të gjitha rrethanat e të 8 arrestuarve, 6 prej tyre morën masën detyrim paraqitje përballë detyrimit për të paraqitur përpara oficerit të policisë gjyqësore çdo të martë në orën 14, ndërsa 2 vëllezër mërtiri morën masën e arrestit shtëpiak. Ndërkohë, gjatë ditës përpara gjykatës së Tiranës, protestuan edhe mbështetës aktivistë vetëvendosjes në Tiranë, të cilët i bën apel gjykatës që të lironte të gjithë arrestuarit. Nga ana tjetër, kërkuan gjithashtu hetim dhe angazhim të SPAK-ut sa i përket mënyrës se si u shem teatri. Kjo nuk është shkaku i gjithë asaj çfarë ka ndodhur. Mendoj që kjo është pasoja e synimit qartë pushtetit që ta mbulojë krimin institucional që ka ndodhur ditën e diel, duke kriminalizuar të drejtat e qytetarëve dhe duke kriminalizuar të drejtën e protestës. Nuk ka se si të justifikohet instalimi i shtetit policor pa u kriminalizuar disa prej të rinjve mbase më të guximshëm të këtij vendi që dolën atë ditë si shumë qytetarë të tjerë, duke mbrojtur një promë publike, objektin e teatrit kombëtar, që është pjesë e trashëgimisë tonë përbashkët. Shkojmë edhe njërë tek protesta që po mban Alianca për mbrojtjen e teatrit. Është Andi Bora që na pret në një tjetër pikë të protestës. Andi, përshëndes. Krahasuar me 2 ditë më parë, si ka shkuar sot protesta? Në mbroma, Monika, të përshëndes edhe unë faktikisht krahasuar me 2 protestat e organizuar më parë nga artistët Alianca për mbrojtjen e teatrit, duke se protesta ditën e sotme është zhvilluar e qetë. Unë do ftoj operatorin ton Sajmir Latifi të na tregonte një panoramë më të gjerë se si duket tashmë situata këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit përpara Ministrisë së Brendshme.
Deri në këto momente që flasim Monika nuk janë shënuar incidenta apo qofte edhe provokime ashtu sikurse artisti i konsideruan të tilla ato që ndodhën të ënën ku patëm hedhje shashkash apo edhe kapsollesh, ku ata ftuan qytetarët pra që të silleshin me qetësi dhe protesta të organizohej qetë. Ajo çfarë vjet re është se ditën e sotme Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit kanë zgjedhur që sikur në kordonat e policisë të vendosin pra efektive gra dhe vajza, ndërsa djemtë janë disi më të tërhequr, më të distancuar. Në këto momente që flasim duke se një pjesë e qytetarëve pra është larguar, por duhet thënë që krahasuar me dy protestat e mëparshme ka pasur një numër të konsiderueshëm të pjesëmarrësve ditën e sotme. Nga ana tjetër, Monik, më thuaj. Jo, sa parashikohet të vazhdoj protesta? Ende nuk ka një njoftim zyrtar, Monika, pasi duhet thënë që kjo protestë po zhvillohet pa pranimin e fjalimeve të politikanëve dhe është në varësi të fjalimeve të artistëve dhe aktivistëve dhe çdo gjë do të varet në dorë të tyre, pra se sa ata kanë zgjedhur të flasin pra për të bërë këtë rezistencë dhe për të bërë këtë protestë ditën e sotme. Nuk ka njoftim zyrtar, duhet thënë që protesta ishte lajmëruar fillonte në orën 17:30 minuta, ndërsa fjalimet kanë filluar rreth orës 18. Monika? Andi, falenderoj për informacione dhe raportin që përsolle në një pikë tjetër të protestës që po mbahet pikërisht pranë ish godinës së vjetër të teatrit kombëtar, i cila tashmë është shëmbur. Eci mëtej, një ditë pasi Lulzim Basha ja la në dorë mazhorancës rikthimin e opozitës jashtëparlamentare në tryezën e Këshillit Politik, bashkëkryetari socialist i Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore, Damian Gjiknuri, u ka dërguar një email tre antarëve të tjerë të tryezës politike. I mandatuari socialist në Këshillin Politik propozon thirrjen e tryezës të enjten ose të premten në orën 10 për të vjuar me diskutimin e çështjeve të mbetura pezull si miratimi i kapitujve që lidhen me kuotat gjinore, periudhën zgjedhore dhe financimin e fushatës zgjedhore. Mendoj që nuk duhet të humbim më kohë pasi data 31 maj, një datë e propozuar nga ju si afati për përmbushjen e objektivit të reformës zgjedhore me dakordsi, po afron dhe mbetet shumë pak kohë në dispozicion për të adresuar numrin e çështjeve të mprejta që ne kemi mbi tavolinën e negociatave, thuhet në emailin e dërguar nga Gjiknuri, i cili i kujton kolegëve demokratë se realizimi i reformës zgjedhore është një kusht i rëndësishëm, jo vetëm për integrimin evropian, por edhe për realizimin e zgjedhjeve të lira dhe demokratike në vend. Ky është Top Channel. Bie gjyqtari i parë i institucioneve të reja të drejtësisë, SPA ka regjistruar procedim penal për Luanën Dacin, gjyqtarin e kolegjit të posaçëm të apelit për falsifikim të dokumentave. Ai ishte shkarkuar në vitin 1997 nga sistemi i drejtësisë, por këtë fakt e ka fshehur kur aplikoi për institucionet e reja pas reformës. Prokuroria e posaçme kundra korrupsionit dhe krimit të organizuar në Tiranë ka regjistruar procedimin penal për gjyqtarin e kolegjit të posaçëm të apelimit Luan Daci për veprën penale falsifikimi dokumentave. Daci në aplikimin e kryer prej tij në shkurt të vitit 2017 për t'u emëruar në funksionin e mësipërm ka paraqitur rrethana të rreme duke mos deklaruar faktin se ndaj tij është marrë më parë masa disiplinore largim nga puna. Gjyqtari i kolegjit të posaçëm të apelimit Luan Daci në vitin 1997 është shkarkuar nga sistemi drejtësisë për shkelje të ligjit dhe paftësi në detyrë. Vendimi është marrë më 24 dhjetor të vitit 1997 në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, institucion tashmë i shkrirë nga reforma në drejtësi. Kështu me kërkesë të prokurorisë së posaçme, gjykata e posaçme e shkallës parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar ka vendosur ndaj Luan Dacit saktimin e masës së sigurimit ndaluese, pezullimi i ushtrimit të një detyre shërbimi publik, duke pezulluar atë nga funksioni gjyqtar në kolegjin e posaçëm të apelimit. Fillimisht hetimet nisën nga SPAK, pas kallëzimit të bërë nga Besnik Cami, ish antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, por që më pas dhe ky i fundit u shkarkua nga detyra pasi kishte probleme me deklarimin e pasurisë. Ndërkohë dokumentin për falsifikim të bërë nga Luan Daci e ka bërë publik Antoneta Sevdari, prokuroria e cila u shkarkua nga detyra nga kolegji i apelimit, ku pjesë e trupës së gjyqtarëve më 28 shkurt 2019 ishte dhe Luan Daci. Antoneta Sevdari u shkarkua duke mos kaluar procesin e vettingut me arsyetimin se ka bërë deklarim të pamjaftueshëm për sa i përket kriterit të pasurisë. Me një letër drejtuar ONM-s ajo kërkon përfundimin e mandatit për gjyqtarët Luan Daci pasi nuk plotësonte sipas saj kriteret për të qenë pjesë e KPA-s. Pas
Pas 2 ditëve të qeta me shumë pak raste të infektuarish, sot është reaktivizuar një nga vatrat e kryuara në qytetin e Durrësit. 13 raste të reja janë zbuluar mes familjarëve të punonjësve të një fasonerie. 2 rastet e tjera janë në Tiranë dhe Shkodër. Ndjekim Alma Demirajn. 15 raste të reja pozitiv me COVID-19 kanë rezultuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke e çuar në total numrin e personave të infektuar nga koronavirusi në 964. 13 i përkasin qytetit të Durrësit, 12 prej të cilëve nuk kanë shfaqur simptoma dhe vetëm një prej tyre ka patur shenja të Covidit. Këto janë kontakte me rastet e mëparshme të prekur nga Covidi në fasonerinë në Durrës. Ndërkohë kemi patur një rast të shtuar në Tiranë dhe një tjetër në Shkodër. Ndërkohë pjesa më e madhe tashmë janë shëruar dhe presupozohet se kanë kaluar COVID-19. Janë vetëm 175 persona që janë pozitiv aktiv në këto momente dhe në shërbimin infektiv po trajtohen 15 pacient, 3 prej tyre në terapi intensive. Prej ditësh nuk ka raste të shtuara që kërkojnë trajtim mjekësor në spital. Nga fillimi i epidemisë, deri më sot janë kryer mbi 13.000 testime molekulare dhe serologjike. Deri tani, mbi 1.000 testime serologjike janë kryer në personelin shëndetësor me një pozitivitet rreth 8%. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të jenë të kujdesshëm, të zbatojnë masat e vendosura. Ndërkohë mjekët në Durrës po protestojnë duke kërkuar shpërblim të barabartë për punën e bërë në vijën e parë të luftës kundër koronavirusit. Mjekët dhe stafi mbështetës i njësisë së kujdesit vendor shëndetësor në Durrës protestuan të mërkurën në kërkim të shpërblimit të luftës me koronavirusin. Ata kanë qenë në vit të parë në këtë përballje, por nuk janë trajtuar njësoj nga drejtuesit e tyre, të cilët i akuzojnë për mungesë transparence në bërjen e listave të përfituesve të shpërblimit, por të përpërçarje e presion për të ushtruar të drejtën e të protestuarit. Sot për zhvilluar të grevë se deri sot nuk kemi marrë si nuk është hap asnjë rrugë. Kemi shku ke ministria, ke drejtoria renale, drejtoria operatorit, ke drejtoria shënoi qenë njësisë vendore, edhe nuk ka si përgjigje. Sot ishin lajmëruar gjithë punonësit për protestë. Në moment erdhi nusje vëngjush Dagos i boj presion këty në laborantët mikrobiologjisë, edhe nuk del asnjë më këtu. Po punoni sot? Ne jemi faktikisht në punë sepse jemi të paqartësuar në këtë pjesë, në këtë pikë për problemet e shpërblimit, sepse thuhet me ditë pune, pastaj thuhet me tampona, pastaj thuhet kur njëkohësisht jemi në punë për ditë. Dhe duam informacion më të detajuar për problemin e shpërblimit. Ne kemi marrë sipas asaj që dëgjojmë 2 ditë, 3 ditë, 4 ditë, por në punë jemi çdo ditë. Ju keni përfituar nga shpërblimi? Ne jemi duke pritur shpërblimin faktikisht, sepse nuk e dim, domethënë, të qartë sa do na vinë, po me gojdhëna jemi. Në emër të bluzave të bardha, kryesindikalisti ngriti zërin dhe për punën e papaguar që nga dita e tërmetit, si dhe kërkoi zbatimin e kontratës kolektive të punës. Gjykata e Rrecit Gjyqësor Shkodër ka pranuar kërkesën e avokatëve mbrojtës Arbër Hoxha dhe avokatës Sokol Tahiraj, duke hequr masat e sigurimit arrest në burg për disa prej të hetuarve të grupit Bajri. Është shtuar masa arrest në burg për Safet Bajrin, duke urdhëruar qëndrimin në burg vetëm për vendimin penal të formës së prerë. Ndërkohë lirohen nga ambientet e paraburgimit edhe Ismet Idrizi, Asmer Bilali dhe Samet Halluni. Ndërkohë janë zgjatur afatet e paraburgimit për Behar Bajrin dhe Ilir Bajrin. Gjithashtu masa e sigurimit është zëvendësuar edhe për Emrah Plakun dhe Jorida Muratin nga arrest shtëpie në detyrim për paraqitje në policinë gjyqësore. Ata ishin arrestuar në operacionin policor Oazi vjeshtën e vitit 2018, por spak 2 vjet më pas nuk e provon dot ekzistencën e grupit kriminal të ashtu quajtur Bajrat dhe se çështja duhet të shkonte për kompetencë pranë prokurorisë së Shkodrës. Në një aksion të gjerë zhvilluar në disa zona të vendit, janë arrestuar 10 persona të kapur duke kultivuar hashash. 19 persona u vunë në pranga mes tyre 2 punonjës policie të drejtorisë vendore Kukës, pas një operacioni të zhvilluar në disa qarqe në vend kundër kultivimit të lëndëve narkotike. Procedimi penal u regjistrua në Kukës në vitin 2018, ndërsa me njëherë nisën hetimet nga ana e prokurorisë së këtij qyteti, ku zbulua se rrjeti ishte i shtrirë në disa qytete të Shqipërisë.
Të arrestuarit janë përkatësisht banorë të Kukësit, Lezhës, Pukës dhe Gjirokastrës. Shkak i hetimit u bë sekuestrimi në vitin 2018 një sasie për 128 bim kanabis në fshatin Petkaj të Kukësit, ku personi dyshuar ishte Sali Kovaçi. Mes të arrestuarve në këtë operacion është edhe vllai kryetarit të Bashkisë Fusharës, Fran Tuçi, Albert Tuçi. Ky i fundit ka qenë i dënuar për trafik droge në vitin 2012 dhe në vitin 2016. Ndërkohë, sipas burimeve, rezulton se 2 nga të arrestuarit, Kreshnik Murataj dhe Shkëlqim Skaçi, kishin rolet kryesore në këtë rrjet të kultivimit të kanabisit. Por garancinë ata merrin nëpërmjet punonjësve të policisë, Ramiz Cenajt, Arben Kalas dhe Naim Kadiut, të cilët me veprimet apo mosveprimet e tyre lejuan këtë aktivitet. Cenaj dhe Kalaj u arrestuan për shpërdorim detyre, ndërsa Kadiu u vendosi të pezullojë nga detyra. Në vitin 2013, Kreshnik Muratajt janë azgjesuar disa parcela me kanabis në Kukës, por pavarësisht kësaj, policia e mbajti në vëzhgim si person të dyshuar. Nga hetimet është zbuluar se Murataj komunikonte me punonjësit e policisë për parcelat, ndërsa fidanët e kanabisit i shkëmbente me armë ose nëpërmjet parave. Lidhur me këtë operacion, policia ka shpallur në kërkim edhe 3 persona të tjerë të dyshuar si pjesë e këtij rrjeti, ndërsa në flagrancë u arrestua edhe një 41 vjeçar, pasi në banesën e tij u gjet dhe sekuestrua një kalashnikov si dhe 54 kubik me fidan kanabisi. Pas pak në lajme do të ndiqni kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaron se është kërcënuar nga një organizatë e panjohur Garda Vullnetare Shqiptare. Por ekspertët thonë se kërcënimi është për gjykatën kushtetuese, e cila i ka kërkuar politikës që të ndalë sulmet dhe të mos ndërhyjë në pavarësinë e saj. Rinisja e fluturimeve do të cilë një tjetër regjim nëpër aeroporte për të gjithë. Për pasagerët do të ketë kontrolle të gjata dhe të detajuara para se të nisin fluturimin. Situata e pandemisë jo vetëm që do të përgjysmojë numrin e udhëtarëve, por dhe personelin e aeroporteve. TopVizChannel.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. TopVizChannel.tv, të parët për shqiptarët. Zona të tëra në të gjithë vendin dhe veçanërisht në ato të rrugëve nacionale gjen me shumicë inerte të hedhur aty nga kompanitë e ndërtimit. Një nga rrugët e reja që është shëmtuar dhe ndotur nga ky fenomen është dhe aksi Shkodër-Malsi e Madhe. Ndjekim Klodian Zhivanin. Aksi Hani Hoti Shkodër është një prej rrugëve më të rëndësishme në vend, pasi lidh Shqipërinë me malin e Zi dhe pastaj me vendet e Bashkimit Evropian. Çdo vit nëpër këtë aks kalojnë qindra e mira turistë huaj, të cilët duan të vizitojnë Shqipërinë, por cili është imazhi i parë me të cilin përballen ata? Mbeturinat dhe inertet janë kudo në 2 anët e kësaj rruge, të cilat janë të hedhura prej kohësh nga qytetarët, por edhe bizneset. Ky aks rrugor kalon mes 2 bashkive, asaj të Malsisë së Madhe dhe Shkodrës, por disa aksione sporadike nuk mjaftojnë. Ndërkohë Inspektorati i Mjedisit vjon të çndrojnë në heshtje duke lejuar edhe më tej ndotjen. Një imazh i shëmtuar janë edhe godinat amortizuara prej vitesh, një pjesë pronë shtetërore. Përveç aksit Shkodër-Hani Hotit, një tjetër rrugë shumë e rëndësishme është edhe ajo Shkodër-Lezhë, por këtu situata paraqitet pak më ndryshe. Në të 2 anët të rrugës nuk ka ndonjë prani të madhe të mbeturinave dhe inerteve, por problem janë prania e biznesit shumë afër rrugës. Njoftohemi se sapo ka përfunduar protesta në ditën e 2 të saj e qytetarëve dhe Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Ndërkohë jemi lidhur live pikërisht me pamjet që vijnë nga sheshi përballë Galerisë së Arteve. Disa qytetarë janë duke u shpërndarë ndërkohë. Është Elda Menga, e cila po ndjek nga afër pikërisht protestën, por dhe gazetarë të tjerë si Anila Hoxha, Sidorela Gjoni, Andi Bora, që kanë ndjekur prej 2 ditësh pikërisht se çfarë zhvillimesh ka marrë kjo protestë, e cila ka nisur që prej mbrëmjes së të dielës kur edhe godina e teatrit kombëtar është shëmbur. Ka pasur sigurisht shumë reagime, sidomos nga artistët që kanë qenë dhe pjesë e këtij teatri dhe kanë lidhur, le të themi, historikun e karrierës së tyre profesionale pikërisht me godinën e teatrit kombëtar. Jemi live drejt për drejt nga një pik e bulevardit kryesor të Tiranës, dëshmorët e kombit, atje ku janë zhvilluar protestat ditë pas dite, përveç ditës së djeshme, për shkak se u pezullua, për shkak se dje ishte edhe ishte nata e kadrit, pra natë
e besimtarëve musliman, një natë e shenjtë. Janë minutat e fundit për atë mbylljes së protestës. Gjatë edicionit lajmeve do të kemi ndoshta edhe lidhje të tjera me gazetarët tanë për të na informuar pikërisht mbi zhvillimet e fundit dhe çfarë kanë thënë, le të themi edhe Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike në fund të kësaj proteste. Zona bregdetare e Kune e Vajinit po degradon dhe erozioni është duke zhdukur plazhe të tëra, eci më tej. Ndodhem në zonën e Shëngjinit, konkretisht në pjesën e Kune Vajinit, një ndër zonat më të bukura dhe më të frekuentuara vite më parë, duhet thënë, por që vitet e fundit erozioni e ka shkatruar këtë zonë. Deti po përparon çdo ditë dhe më shumë drejt pjesës së rërës, duke shkatruar kështu edhe brezin e pishave. Banorët janë dëshmitar se si kjo zonë ka qenë më parë, duke shprehur keqardhjen për gjendjen në të cilën po degradon dita ditës zona e Kune Vajinit. Nuk mund të flitet për turizëm në këtë situatë, pasi nëse nuk ndërhyhet, deti do të shkojë deri në rrugën kryesore, duke përpir gjithçka gjën para. Deti do të shkojë një te rruga atje, dhe po të tishim, jemi një pozicion që nuk shihet qartë, po të shkojmë pak më për te 100 metra, 200, do të shikojmë që rana bregu ka shku deri në rrugën tashmë këtë rrugën e Kune Vajin. Ky bunkier dhe rënjet e pishave janë dëshmia asaj çfarë erozioni po bën në bregdetin e Shëngjinit, dhe nëse nuk merren masa, ky bregdet do të zhduket edhe nga harta. Dhe lind pyetja, ku do të bëjmë plazh pas disa vitësh? Edhe pse nuk ka ende një datë për nisjen e plazhit, në Seman bizneset po bëhen gati për të pritur pushuesit. Kur ende nuk ka një datë të përcaktuar për çeljen e sezonit turistik, pronarët e lokaleve në Seman dhe Darzes të Fierit kanë filluar përgatitjet për pritjen e turistëve. Edhe pse në kohë pandemie pritshmëritë e tyre janë të mëdha, në qoftë se plazhet do të funksionojnë me protokollin e masave të distancimit social. Kjo për arsyen se çdo vit në këto plazhe, distancat ndërmjet çadrave kanë qenë të mëdha, falje dhe hapësirave të konsiderueshme që ka bregdeti në këto zona. Me këto që thonë specialistët që do të jetë 3.5 metro çadra në çadra, këtu ka qenë 6-7 vëlla e 8 vetë natyra, se ka hapësirë shumë, ka det plot, është gjithë kjo rerë. Kur këtu nuk ka qenë këto distanca kaq të ngushta siç flitet sot që do jetë parimi. Por në një farë mënyrë ju nuk keni pengesë për këtë? Absolutisht jo. S'kemi pretendime ne për rregullat e për kushtet që vendosen. Ne si vjet nuk pretendojmë në gjë të madhe, si vjet thjesht të mbijetojmë me fjalë. Megjithëse ky sezon është shumë më i vonuar se sezonët e tjerë, pronarët e lokaleve shpresojnë të rikuperojnë një pjesë të investimeve të kryera paraprakisht, por nëse nuk do të lejohet vendosja çadrave dhe sheslongeve nga pronarët e lokaleve, ata shprehen se falimentojnë. Prej disa ditësh ka filluar edhe pastrimi i brezit të rërës në të dyja plazhet. Gjatë fazës së parë po pastrohen mbetjet plastike që kanë nxjerrë deti gjatë stinës së dimrit, ndërsa në fazën e dytë do të bëhet sitja të gjithë brezit të rërës. Pastrimi i plazheve do të përfundojë në 31 maj. Në Korçë po rikonstruktohet Muzeu i Arsimit. Punimet më të mëdha kanë përfunduar dhe duket se ky muze domethënës për qytetin ku është hapur e para shkollë shqipe, do të jetë gati së shpejti. Muzeu Kombëtar i Arsimit, një prej ndërtesave simbol në qytetin e Korçës dhe një prej monumenteve më të rëndësishme të tij, shumë shpejt do të jetë gati për vizitorët. Pas vitesh të tëra në pritje të ndërhyrjeve, kjo ndërtesë simbol e Arsimit i ka shpëtuar degradimit. Tërmeti i 1 qershorit rrezikoi këtë vlerë të trashëgimisë son, duke i shkaktuar dëme të shumta, ndërsa tashmë ka përfunduar restaurimi i godinës dhe pritet të nisë muzealizimi i saj, i cili u shtyp për shkak të pandemisë. Ne kemi filluar punën restauruese në muaj ngusht me një fond special dedikuar nga Ministria e Kulturës dhe nga Shteti Shqiptar, për arsye sepse muzeu pësoi një kolaps nga tërmetet e muajit qershor dhe ishte shumë e nevojshme kjo ndryrje, pasi shpëtoi në kohë, do të thoja unë, një pjesë shumë të mirë të muzeut e cila rrezikonte shëmbjen. Pra, linja e re muzeore do të jetë një linjë e korporuar, pra kombinon dinamik, një muze shumë dinamik, një muze i cili është interaktiv me vizitorët, i cili synon që nëpërmjet teknologjisë pasqyrojë dhe pjesën e historisë. Do të jenë 5 salla të ekspozuara në muze, të cilat do të kenë përmbajtje ndryshme nga njëra tjetra, do të ketë korporuar një lloj sinergjie midis
teknologjisë, disa aplikacioneve të reja dhe disa metodave të reja për pjesën e ekspozimit. Objekte dhe elemente origjinal do të ekspozohen brenda tij duke risjell në vëmendje përpjekjet heroike për arsimin shqiptar. Do të thoja që në sallën e parë, në katin e parë do të kemi një dhomë e cila do të ketë disa elemente origjinal, siç është për herë të parë do të ekspozohet bastuni Jovan Cico Kosturit, do thoja unë një risi ose një lloj interesi shumë i madh për njerëzit për tu parë, një pikturë, një autoportret i Anastas Lakshes, filantropi i dëshuar i cili do të ketë një vend shumë të rëndësishëm, siç ka pasur për kujtesën historike të qytetit apo për rëndësinë për donacionet për filantropinë e tij, do të ketë një vend shumë të rëndësishëm dhe në këtë godinë i cili është dhe një prej financuesve kryesor dhe një iniciator kryesor i shkollës të parë shqipe. Muzeu Kombëtar i Arsimit në Korçë ndodhet në ndërtesën e shkollës së parë shqipe e hapur më 7 mars 1887. Në këtë monument kulture më se 150 vjeçar është hapur shkolla e parë në gjuhën shqipe, ose siç njihej atëherë mësonjtoria e parë shqipe. Sfidat e mësimit online janë të shumta. Një mësuese në Durrës ka zgjedhur mënyrat më të thjeshta dhe argëtuese për të mësuar nxënësit nga shtëpia. Në Durrës, Eda Katroshin e njohin si një nga mësueset më të mira të arsimit fillor, por në periudhën e pandemisë dhe ajo u përball me risinë dhe sfidën e mësimit online. Ishte pa planifikuar fare, na ra e menjëhershme, një eksperiencë krejt e re, që fillimisht e morëm me frikë dhe pastaj u bë dhe rutinë e përditshme. Tani themi që ja kemi arritur me që erdhi dhe jemi drejt fundit, besoj që 80% është e përvetësueshme gjithë informacionin që kemi dhënë. Nuk them 100% sepse ka qenë është ndryshe kontakti me sy, ndryshe është kur i ke fëmijët përballë dhe është më e vështirë në këtë formë. Plot pasion dhe larg skemave klasike, mësuese Eda përpiqet të gjejë mënyra sa më të thjeshta dhe argëtuese për të përcjellë dijen tek nxënësit. Kemi mësuar të gjithë. Kemi mësuar ne, ka mësuar nxënësit bashkë me prindërit. Kjo ka qenë sfidë edhe për prindërit, sepse dhe ato e kanë kuptuar çfarë vështirësie e madhe është që të merresh me fëmin, aq më tepër me fëmijët e vegjël në fillore, ku ato me angazhimet e veta të punëve të përditshme nuk e kanë pasur mundësinë, tani e patën mundësinë dhe e shikuan se sa e vështirë është, po dhe sa e bukur është. I mungojnë nxënësit dhe kontakti me ta. Në këtë periudhë, rolin e prindit në klasë ja kanë zëvendësuar vetë prindrit, të cilët kanë kaluar më shumë kohë me fëmijët e tyre. Fëmijët me prindërit janë më të afruar, janë njohur më mirë themun me njëri tjetrin, edhe mua më mungon klasa. Kjo është e keqja, më mungojnë nxënësit ato lërat që bënin dhe mësimet e përditshme. Pas një dite të ngarkuar, leximi dhe shëtitja buzdetit mbeten mënyra më e mirë për të pushuar dhe rigjeneruar energjit për ditën tjetër. Pa festë për mbrëmjen e maturës këtë vit, ndërkohë veshjet e gjimnazistëve kanë mbetur vetëm në foto për shkak të pandemisë. Ndjekim Kristi Gongon. Maturantët nuk do të mund të festojnë bashkë kalimin nga një cikël jetës në tjetrin. Fatkeq jo, mbrëmjet e maturës nuk do të lejohen, janë festa që nuk mundsojnë distancimin social mes nxënësve. Për mbrëmjen e maturës, përgatitjet gjithmonë kanë filluar herët, por këtë vit veshjet e të rinjve kanë mbetur vetëm në foto. Kam disa vite gjimnazit që e mendoj se çfarë do vesh, ndoshta i zi, ndoshta një fustan me një ngjyrë të ndezur që të biesh pak në sy, sepse ajo është ideja fundja ditën e maturës që të jemi ndoshta qendra e vëmendjes, por që në fustanin tim e kisha ndruar një fustan që të jetë pak i fryrë. Madje kam disa modele në telefon. Për modelin e flokëve do t'i mbaja siç i kam në këto momente, kurse për ngjyrën ndoshta si modeli në këtë foto, ngjyrë paksa të hapur, më të hapur se kjo që kam për momentin. Në këtë periudhë, nëse mbrëmjet e maturës nuk do të ishin anulluar, sallonet do të ishin të mbushura plot. Vajzat të shoqëruara me njerëzit më të besuar do të shikonin e provonin fustanet që do të ishin më të bukura për to, për të përmbyllur kështu jetën shkollore në eventin më të rëndësishëm. Maturat janë shuar, si për fustanet e mbrëmjeve, ashtu edhe për kostumet. Nëse do e krahason me një vit më parë, ky biznes në këtë periudhë ishte plot, ndërsa këtë vit nuk kemi as edhe një kërkesë, duke qenë se nuk ka më evente të kësaj natyre. Ndikimi i këtij vendimi nga ministria është shumë i madh, se gjithë rezervimet e reja janë stopuar, sepse ne jemi një sektor të cilët punojmë 3 muaj ver për të përballuar një vit të tërë. Kjo pjesa e Covidit që ndodhi na ka prekur shumë gjithëve, pasi ne operojmë me paketa këtu dhe shumë vajza kishin bërë paraparkisht paketat për stilimin e flokëve, për make-upin, për gjërat, edhe u detyruam që t'i kthenim mbrapsht pasi çdo gjë është anulluar për mini maturën dhe maturën.
Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, deklaron se është kërcënuar nga një organizatë e panjohur, Garda Vullnetare Shqiptare. Në një komunikat të kësaj garde të publikuar nga vetë Kurti, thuhet se kanë informacione se lëvizjeve vendosje është duke organizuar protest më 29 maj dhe pjesëtarët e kësaj garde nuk do të qëndrojnë duar kryq. Ndjekim Alberta Ashanin. Aludimi i kryeministrit Albin Kurti se kërcënimi ndaj tij nga organizata Fantazm Garda Vullnetare Shqiptare nuk ka të bëjë me të, por me kryetaren e gjykatës kushtetuese, po vlerësohet nga shoqëria civile si presion ndaj kësaj gjykate. Sipas hulumtuesit të Institutit të Kosovës për Drejtësi Beti Musliu, ky presion politik ndaj kushtetuesës është i vazhdueshëm nga kryeministri Kurti dhe presidenti Hashim Thaçi. Musliu thot se gjithë kjo po bëhet me qëllim të ndërhyrjes në interpretimin që kushtetuesja pritet ta marrë deri më 29 maj për dekretin e presidentit, në të cilën ai i dha të drejtë LDK-s si parti e dytë për krijimin e qeverisë, anise LVP-ja nuk ishte refuzuar përkundër disa letërshkëmbimeve. Në vend se institucionet gjyqësore, në këtë rast gjykata kushtetuese, që të mbrohen nga liderët institucional, janë duke u kërcënuar dhe duke u bërë presionet të jashtëzakonshme në diskursin e tyre të përditshëm. Imagjinojeni ata njerëz që në këtë rast janë në petkun e gjyqtarëve në gjykatën kushtetuese, çfarë presioni ndjejnë kur i gjithë publiku është duke zhvilluar debat që po udhëhiqet nga liderët institucional, duke kontestuar në çfarëdo forme vendimin që do ta merr kjo gjykatë. Por akuzat i ka mohuar qeveria, të cilët thonë se ky ka qenë një paralajmërim për gjyqtarët që të jenë të kujdesshëm për sigurinë e tyre. Kryeministri i Republikës Kosovës ka përmendur gjykatën kushtetuese, duke qenë se ai ka konsideruar se ky është kërcënim edhe për gjykatën kushtetuese dhe është edhe njoftim për ta në mënyrë që të jenë të kujdesshëm lidhur me sigurinë e tyre, duke qenë se kjo komunikat dhe përmbajtja kësaj komunikate ka referencë pikërisht punën e gjykatës kushtetuese. Kjo në asnjë formë nuk është presion mbi punën e tyre. Komunikata e lëshuar nga Garda Vullnetare Shqiptare është marrë nga rrjeti social Facebook dhe për të njëjtën ka nisur hetimet nga policia. Në të thuhet se Garda ka informacione se partia e kryeministrit LVV pritet të mbajë protestë me 29 maj, andaj thuhet se pjesëtarët e Gardës nuk do të qëndrojnë duar kryq duke shikuar nga larg. Ky veprim për Kurtin është i partive politike. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Ndërkohë, gjykata kushtetuese e Kosovës i kërkon politikës që të ndaloj presionet dhe ndërhyrjen në punën e saj, e cila pritet të japë vendimin për dekretin e presidentit për kryeministrin e ri nga radhët e LDK-s. Gjykata kushtetuese në Kosovë konstatoi se po bëhet presion dhe ka tendencë për ndërhyrje në pavarësinë e saj, duke e dënuar për çdo diskurs publik që si objektiv ka vetë atë. Në një reagim të saj, gjykata kushtetuese tha se po ndjek me shqetësim debatet politike kërcënuese që po zhvillohen ditët e fundit nga presidenti dhe kryeministri në detyrë, si të bartës të tjerë të funksioneve institucionale dhe politike. Këta zyrtarë duke akuzuar njëri tjetrin për presion ndaj gjykatës, nga pala tjetër, po mundohen të ndikojnë apo paragjykojnë vendimmarrjen e gjykatës kushtetuese për çështjen e dekretit të presidentit Kosovës për caktimin e mandatarit për krijimin e qeverisë së re. Gjykata kushtetuese dënon po aq ashpër edhe për foljen e gjyqtarëve individual, si persona që kanë autorizime apo përgjegjësi vendimmarrëse individuale në këtë çështje, thuhet në reagim, ku dënohet më tej ndërhyrja në pavarësinë institucionale, si dhe përpjekjet e aktorëve politik dhe institucional për të përfshirë gjykatën kushtetuese në debate politike ditore. Më 30 prill tha që dekretoi Abdullah Hotin nga LDK si kandidat për të krijuar qeverinë e re të Kosovës pas rrëzimit të qeverisë Kurti, më 25 mars. Vetvendosja e Albin Kurtit këtë dekret e kundërshtoi duke e dërguar në gjykatën kushtetuese. Kjo e fundit pezulloi dekretin e Thaçit deri më 29 maj, derisa të marrë një vendim për ligjshmërinë e tij. Ndërkohë policia e Kosovës thotë se po trajton pretendimet për kërcënime ndaj kryeministrit në detyrë. Albin Kurti tha të martën se është kërcënuar nga e ashtu quajtura Garda Vullnetare Shqiptare. Në letrën e kësaj garde publikuar nga Kurti, lëvizja vetvendosje konsiderohet organizat kriminale, ndërsa thuhet se pas informacioneve për organizim protestash në Prishtinë, më 29 maj, njësitë e gardës në fjalë do të jenë kudo, atje ku do të paraqitet nevoja për t'i dalë në mbrojtje vendit. Megjithatë, Kurti ka thënë se kërcënimet nuk i janë drejtuar atij, por gjykatës kushtetuese të Kosovës.
Britania e Madhe shënon një tjetër ditë me më pak viktima, 363 nga 545 që ishin një ditë më parë. Korespondenti ynë në Londër thotë se ndërkohë që pandemia sipas shifrave po bie, numri i njerëzve që po shijojnë kohën e ngrohtë në ishull është rritur jashtëzakonisht shumë, ku plazhet sot kanë qenë të tej mbushura. Arben Manaj na informon më tej. Arben, përshëndes, sërish lajme pozitive nga Britania apo jo? Përshëndetje Monika, kjo është e vërtet, po të nisësh nga disa tregues rezultone të tillë, janë rreth 182 vdekje më pak sot se dije, ndërkohë që një lajm i cili po gjen një përhapje të madhe në median britanike sot është fakti që sipas autoriteteve të shëndetësisë në Angli, theksojnë se Londra dhe jugu anglisë nuk ka shënuar asnjë rast me Covid në 24 orë të fundit, edhe pse po të njëjtat autoritetet thonë se duhet këtë pasur një problem teknik. Gjithsesi, e vërteta është se vdekjet po bien, numri i të shtruarve në spitalet e Britanisë Madhe ka rënë poshtë shifrës 10.000 dhe kjo ka bërë që qeveria britanike të pretendojë dhe të planifikojë, por të pretendojë dhe të mendojë se në fund të muajit qershor në Britaninë të Madhe nuk do të ketë në raportimet ditore vdekje të regjistruara. Kjo ka bërë që njerëzit të mos harrojmë të Monika që shumica britanike janë miliona të punësuar dhe vetë punësuar që përbuhen me rreth 80% pagës tyre nga qeveria britanike dhe ndryshe për shumë nga Shqipëria këtu gjithçka është e mbyllur, flas për restorantet, për kinemat, për sportin, përveç se supermarketet. Kështu që kjo ka bërë që njerëzit ta shijojnë edhe kohën e bukur këtu në Britani sot është 27-28 gradë dhe pamjet që vijnë për shumë nga qytete si Southend ose Brighton më kujtojnë Durrësin para Covidit. E nisur nga kjo që sapo e konfirmove Arben, ndërkohë lajmet nga ekonomia duken apokaliptike, duke pasur parasysh paralajmërimet e bëra sot nga Banka e Anglisë. Është vërtet Monika, ka qenë faktikisht kjo bankë e cila ka paralajmëruar se Britania e Madhe të kalojë një recesion të jashtëzakonshëm të paparë në 300 vitet e fundit që nga koha e të ftohtit të madh që përfshiu Europën atëherë, ndërkohë që Britania e Madhe po mbrin pranë borxhit publik të 2 trilion sterlinave, pasi qeveria e Boris Johnson do të marrë rreth 300 miliardë borxh pikërisht këtë vit për shkak të koronavirusit. Kjo padyshim sipas ministrit të financave do të jetë një dhimbje ekonomike e cila nuk është parë ndërkohë në Britaninë të Madhe prej shumë kohësh. Ndërkohë në një lajm tjetër, futbolli britanik do të mund të rifillojë sipas ministrit të kulturës në mes të muajit qershor, ndërkohë që ndeshjet ditën e shtunë do të transmetohen në falas, por ato do jenë pa publik, kuptohet. Në një lajm tjetër, nëse kujtohet Monika, ka qenë kapiteni Tom harrova emrin tëm të drejtën, i cili arriti të ngrej aq shumë para të grumbulloj për NHS-in, i cili pritet të marrë edhe një titull kalorsiak nga mbretëresha e Anglisë. Ai është 100 vjeç, ndërkohë që mbretëresha respekton masat strikte të distancimit social dhe nuk dihet koha se kur do ta marrë pikërisht këtë titull kalorsiak. Falenderoj Arben Manaj për këto zhvillime që na solle drejt për drejt nga Londra. Kroacia nuk pyet për pandeminë, ndaj dhe vendosi mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare një ditë pas shpërndarjes së parlamentit. Frika e koronavirusit nuk e ndaloi presidentin kroat Zoran Milanović të shpallte zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Peskorik. Njoftimi i tij erdhi 2 ditë pas shpërndarjes së parlamentit. Komisioni shtetëror i zgjedhjeve bashkë me Institutin Kroat për Shëndetësi Publike do të vendosin se si do të zhvillohen votimet në kohën e pandemisë. Kryeministri konservator Andrej Plenković deklaroi javën e shkuar se koalicioni i tij qeveritar preferon që zgjedhjet të mbahen disa muaj larg datës së rregullt, në mënyrë që shteti të ketë një qeveri me mandat të plot për të menaxhuar si duhet krizën ekonomike të shkaktuar nga koronavirusi. Ekonomia e Kroacisë pritet të tkurret për 9.4% këtë vit për shkak të sëmundjes. Partia e Qendrës së Djathtë e Plenkovicit, Unioni Demokratik Kroat, duket se ka fituar përkraje shtesë gjatë kësaj periudhe, pasi në disa sondazhe rezulton të jetë përpara rivalit kryesor, Partisë Social-Demokrate. Megjithatë, kritikët i përmendin sërish skandalet e korrupsionit që kanë përfshirë kabinetin kroat që prej vitit 2016 ish Republika Jugoslave, që ka gati 4.2 milion banor, raportoi së fundi ulje të numrit të rasteve me koronavirus.
Bilanci përsëri ulët sot në Greqi dhe mesazhi televiziv para pak minutash i kryeministrit të Mitsotakis që ka shpalosur strategjinë për mbështetjen e ekonomisë me një paketë masash 24 miliardë euro. Detajet për këto zhvillime na i sjell Aleksandër Marku nga Selaniku. Sander, të përshëndes. Përshëndetje Monika, përsëri pra kemi një bilanc të ulët, kemi vetëm një humbje jete në total 166 dhe vetëm 10 raste të reja, gjithsej 2860 në Greqi, ndërsa janë kryer mbi 140.000 teste në të gjithë vendin. Janë mbi 94 personat që kanë dalë nga dhomat e terapisë intensive, ndërkohë që 20 të tjerët që mbeten, midis 20 të tjerëve që mbeten në këto dhoma, kemi dhe një foshnjë 8 muajshe e cila është konstatuar dje dhe është në rrezik për jetën, siç thotë në specialistët. Monika, kishim mesazhin e kryeministrit Kyriakos Mitsotakis, një mesazh televiziv në të cilën ai shpalosi strategjinë për mbështetjen e ekonomisë në 3 akse kryesore, kryesisht lehtësime financiare për sa i përket si konsumatorëve ashtu edhe bizneseve. Gjithashtu ai ka thënë që duhet të mbështesim jo asistencën sociale, por punësimin e njerëzve, ndërsa ka deklaruar edhe rimbursim të bizneseve për sa i përket qerave të dyqaneve në të cilat ato zhvillojnë biznesin e tyre. Gjithashtu një masë rëndësishme ka qenë ulja e TVSH-s nga 24% në 13% sa ju përket sidomos biletave të mjeteve të shërbimit publik, dhe këtu flasim për urbanët, por për biletat e anijeve, të autobusëve dhe të avionëve, duke dhënë një mbështetje kështu në turizmin vendas, një sektori rëndësishëm ky i ekonomisë, si dhe ka deklaruar që do të liberalizohen të gjithë fluturimet e jashtme të Greqisë, domethënë me gjithë vendet europiane, pas datës 1 korrik. Masat, siç e thatë edhe ju, kanë një vlerë për 24 miliardë euro, i kanë specifikuar edhe 4 ministrat kryesor, midis tyre ai i turizmit, i cili ka bërë një komunikim të rëndësishëm se ju përket të gjithë turistëve që do të vinë në Greqi pas datës 15 qershor, nuk do të ketë pra karantinë 14 ditore për ta, si dhe teste të detyrueshme për COVID-19. Monika. Sigurisht pas të bilancit edhe pasojave të tjera që solli kjo pandemi do të ketë edhe një pritshmëri jo fort të mirë edhe nga ekonomia e të gjithë vendeve të cilat janë goditur sigurisht edhe nga COVID-19, por turizmi në veçantë. Falenderoj Aleksandër Marku për këto informacione që përcolle nga Selaniku. Rinisja e fluturimeve do të sjellë një tjetër regjim në për aeroporte për të gjithë. Për pasagerët do të ketë kontrolle të gjata dhe të detajuara para se të nisin fluturimin. Situata e pandemisë jo vetëm që do të përgjysmojë numrin e udhëtarëve, por dhe personelin e aeroporteve. Pasagerët duhet të planifikojnë më tepër kohë për të shkuar në aeroport në të ardhmen, sepse atje do t'i presin procedurat të zgjeruara kontrolli. Detyrim për të mbajtur maskë në pikat të caktuara dhe verifikim shumë më të kujdesshëm. Këto janë disa nga rregullat që paraqiti shoqata e industrisë së fluturimeve ajrore ADV në Berlin. Paketa e masave propozuar në Gjermani synon tashmë thuajse krejtësisht rrezikun e infeksionit nga COVID-19. Nëse trafiku ajror në vend rifillon nga puna, tha drejtori ekzekutiv i kësaj shoqate Ralf Bajzel. Në aeroportet gjermane tani do të jetë detyrueshme mbajtja e maskave. Shoqata rekomandon që aeroportet të ngadalsojnë proceset e ndryshme, si për shembull në për sportelet e check-upit apo në kontrollet e bagazheve, në mënyrë që pasagerët të kenë mundësi të ruajnë distancën minimale fizike. Po ashtu pritet të kufizohen edhe vendet e pritjes së pasagerëve në hollet e aeroportit. Nga zbatimi i këtyre masave mendohet se infrastruktura e aeroporteve do të shënojë një rënje prej 20 deri në 50% të kapaciteteve të saj, që do të thotë edhe përgjysmim të numrit të mëparshëm të udhëtarëve. Në Itali një kafe po paguhet 50 euro, jo se kaq kushton, por ky është një solidaritet për të ndihmuar bizneset që qëndruan mbyllur gjatë muajve të pandemisë. 2 miq në kazertat e Italisë porositën kafe dhe paguan për të nga 50 euro secili. Pagesa ishte vullnetare. Të dy ata thanë se pjesa e mbetur e parave, që ishte sigurisht ajo më e madhja, shkonte për punonjësit e barit, në kohën kur ata, ashtu si shumë të tjerë që punojnë në sektorin e shërbimit, janë goditur fort pas masave të izolimit, të marra në përpjekje për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Ju faleminderit nga zemra, shkroi në Facebook pronari i lokalit. Episode të ngjashme ka ndodhur edhe në pjesë të tjera të vendit. Mjaft qytetar italian për të ndihmuar baret e detyruara të mbyllen për muaj të tërë nga emergjenca e COVID-19
po kryen gjeste të tilla solidariteti. Në Cagliari një qytetare pagoi kafen 50 euro dhe tha: "Mbajeni kusurin. Keni qenë të mbyllur për 50 ditë. Është më e pakta që unë mund të bëj." Diku tjetër dikush la një zarf me para dhe një pusull ku shkruaj: "Kjo është mbështetja ime modeste. Zëri nisi në muajt mars dhe prill, ka marrur të pi këtu kafen për ditë." Në Itali është në rënje numri viktimave nga sëmundja, por bilanci më shumë se 32.000 viktimave mbetet një plagë për vendin fshinj, i treti në botë me numrin më të madh të vdekjeve nga koronavirusi pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe. Sa herë i keni larë duart sot? Një studim britanik sugjeron që duhet të bëhet të paktën 6 herë në ditë. Një studim i kërkuesve në Britaninë e Madhe sugjeron se larja e duarve duhet të bëhet të paktën 6 herë në ditë. Studimi ka analizuar të dhënat nga viruset në vitet 2006-2009, që kishin struktura shumë të ngjashme me koronavirusin e ri, dhe kanë dalë në përfundimin se 1663 personat që u vëzhguan ishin më pak të predispozuar të infektoheshin nëse do t'i lanin duart 6 herë në ditë. Larja e duarve më shumë se 10 herë në ditë sidoqoftë, duket se nuk e redukton akoma më shumë rrezikun e infektimit. Koronaviruset janë një familje virusesh që kryesisht shkaktojnë sëmundje mesatare, si për shembull i ftohtë i zakonshëm. Të gjithë ata, përfshirë dhe koronavirusin që shkakton COVID-19, mund të vriten me ujë dhe sapun. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.